përshëndes sërish shikues të RTS 24 dhe mirë se vini në hapësirën e kësaj interviste ku do të flasim për festivalin evropian Eurovision, por natyrisht dhe për përfaqësuesen ton atje, këngëtaren e mirënjohur Besa Kokdhima. Me mua në studio është bashkuar komentatori, por edhe zëdhënësi i pikës, zoti Andri Gjaho. Andri, të përshëndes, faleminderit shumë. Jonida, faleminderit për ftesën edhe urime për gjithë punën e mirë që keni bërë, edhe jam me fat që në ditën e parë të transmetimit, po them me një koncept të ri dhe në një studio të re, të vit shkel dhe unë studion tuaj, kështu që uroj t'ju prijem bara. Faleminderit. Dhe tani nisim fakt me provën që ka bërë këngëtarja Besa Kokdhima. Na jep pak më tepër detaje si shkoi kjo provë dhe natyrisht dhe si u prit, po them, nga publiku. Përpara se kënga shqiptare të ngjitet në skenën e Eurovisionit, patjetër që dhe të gjitha këngët e tjera kalojnë në shumë faza provash, të cilat janë me rëndësi që gjithçka të shkojë në mënyrë sa më perfekte në tre netët e festivalit 7, 9 dhe 11 maj. Për Besën shkoi gjithçka shumë mirë dhe jam shumë i lumtur të them që është pritur dhe është komentuar mjaft mirë, pozitivisht, madje po shihja që ka sondazhe të ndryshme që tregojnë se si shkoi prova e të gjithë artistëve të cilët konkurrojnë në natën e dytë, sepse ne konkurrojmë në natën e dytë, dhe juria, po themi nëse mund ta quajmë një lloj jurie e shtypit që ka mundur të votojë për provat e natës dytë, dua t'ju surprizoj dhe t'ju them që Besa u radhit e para, sepse këndoi një lajm shumë mirë, sepse këndoi shumë mirë live dhe performanca ishte e kuruar në çdo detaj. Nëse kam kohë, shpjegoj pak për performancën, sepse është me shumë rëndësi për të shpjeguar që festivali evropian është 50% kënga dhe 50% më pas performanca skenike, se janë rreth 20.000 njerëz që ndjekin në sallë, po ka qindra miliona shikues të cilët ndjekin në të gjithë botën. Flitet që këtë vit të shkojë deri në 230 milion shikues në të gjithë botën, sepse ndiqet jo vetëm në kontinentin e Europian. Dhe performanca u prit mjaft mirë, sepse është në sintoni me këngën, me mesajin e këngës, është një ekip që ka punuar fort, dhe duhet përmënd këtu dy ekipe shumë të rëndësishme, që është nga njëra anë Radio Televizioni Shqiptar, që është media mëm që qonë Shqiprin në Eurovision, nga anë tjetër është Besa me stafin e saj që kam punuar për këtë performancë. I është besuar një stage director, një drejtuesi skenik nga Finlanda, balerinët janë finlandezë, vokalistët janë francezë, për të sjell edhe një shije më ndërkombëtare, siç vetë kënga tajtën e kërkon, sepse është më radiofonike, është me një shije që shkon përtej Shqipërisë apo përtej Ballkanit apo përtej rajonit, duke sjell një frymë më perëndimore. Dhe është pritur mirë dhe un jam shumë i lumtur për këtë, sepse kjo tregon që puna është shpërblyer në fund fare, është një garë, kemi të bëjmë një festival, kemi të bëjmë një konkurs dhe do të ketë një vend të parë dhe një vend të 16. Kjo s'duhet na shqetësoj. Ne duhet që të mbështesim të gjithë prezantimin e Shqipërisë në Eurovision. Kjo është më e rëndësishmja se sa rinditje tabelare. Andri, duke qenë i brendshëm, ne do donim të dini më tepër detaje sa i përket, po them, agendës ose të jem më e saktë programit që do ketë këngëtarja jonë, pra deri në ditën kur do të ketë performancën në Eurovision. Nuk e dia, do t'i them do të gjitha dhe do arroj ndonjë, Jonida, sepse ka kaq shumë që në çastin e parë të mbritjes së delegacionit shqiptar ka qenë prova e parë për cilën folëm, ndërkohë që ka një ditë pushim pauzë në mënyrë që artistët të marrin veten dhe për të vijuar më pas me datën 5, që është ceremonia e çeljes zyrtarisht festivalit, që është edhe parakalimi në tapetin e kuq. Përpara kësaj është një koncert i cili do të mbahet në Copenhagen, ndërkohë që është Euro Village, që njihet si përkthimi në Shqip, ndoshta nuk është shumë i përshtatshëm fshati i Eurovisionit, por ka marrë këtë emër sepse bëhet në natyrë, në ambient të hapur, ku artistët këndojnë për të prekur nga afër publikun, edhe publiku për të prekur nga afër artistët. Besa do të këndojë aty. Jo të gjithë këngëtarët kanë mundësinë dhe kapacitetin për të kënduar, por Besën e kemi një këngëtare shumë të mirë të live-it, edhe ajo do të interpretojë aty. Pastaj do të jetë koncertin Copenhagen që thash, do të jetë prova e dytë nesër, që do të ketë edhe disa ndryshime të vogla, duke parë çfarë nuk shkoi mirë në provën e parë, do të ketë ndryshime në provën e dytë, ndryshime të vogla për të perfeksionuar performancën. Pastaj janë tri netët e festivalit, 7, 9 edhe 11, që gjerasin për treguar që Besa do të këndojë dyta në natën e dytë gjysmëfinale, më 9 maj, edhe ajo që duhet është jo vetëm ta ndjekim, por edhe ta votojmë. Për shqiptarët kudo ndodhen të kenë mundësi të votojnë, por do ta përmendim prapë ndoshta në fund bisedës se është më rëndësi për ta cituar këtë. Një ekskluzivitet i Radio Televizionit Shqiptar që vjen në tri netët me një punë shumë të mirë që po bëhet edhe për ta sjell shqip
për të gjithë shikuesit shqiptar në mënyrë më profesionale të mundshme. Andrew, po përfitoj nga rasti që të kam këtu për të mësuar më tepër detaje, por natyrisht dhe për gjithë shikuesit që na ndjekin, se si ka qenë rrugtimi, po themi, këngëtares Besa Kogdhima deri këtu. Ka qenë një punë e madhe, duhet të theksuar. Absolutisht, është e vërtetë, Jonida, është një punë shumë e madhe sepse ne kemi fatin edhe mirë, edhe të keq në të njëjtën kohë që kënga shqiptare në Eurovision zgjidhet që në muajin dhjetor. Kjo e bën të mirë situatën për arsye se i jep më shumë kohë delegacionit shqiptar dhe artistit të përgatitet, por nga ana tjetër është dhe pak torturuese se janë muaj të gjatë. Gjithçka ka nisur shumë herët teksa nisi përgatitja për festivalin e këngës në RTSH, pastaj Besa fitoi çmimin e publikut dhe menjëherë pas fitores të çmimit të publikut që i jep të drejtën për të na përfaqësuar në Eurovision, ka kaluar në një periudhë shumë të gjatë përgatitjesh për këngën, për sjelljen e versionit final të këngës, për performancën, për çdo detaj tjetër sepse muaji prill ishte i gjithë edhe me ture promovuese, kështu që është bërë një punë shumë e gjatë dhe e palodhur, duhet thënë, nga i gjithë radiotelevizionin shqiptar për ta prezantuar sa më mirë tjetë mundur edhe nga stafi vetë artistës. E tek nga ana tjetër, sa interes ka për Shqipërinë, por dhe shqiptarët këj festival? Ka shumë interes, jo vetëm për Shqipërinë edhe për shqiptarët, por edhe për të gjithë njerëzit të mbarë Europën. Unë po them një batut për te modestis, fansat e Eurovisionit din jo vetëm për këngëtarët, por edhe për komentatorët, edhe din detajt deri më të voglat. Ndërsa sa i takon, interesit në Shqipëri është shumë i madhë, më shkruajnë pa fund se qëfar do të ketë risi këj festival, qëfar do të ndodh me trinetet e festivalit. Ajo që mund të them ekskluzivisht këtu është se nata finale, që do të thotë të shtunën brëma, në datën 11 maj, finale madhe do të shfaqet për publikun e gjerë që nuk ka mundësi të jetë në shtëpi në atë qast, për mes ekranit të televizionit shqiptar me një monitor gjigant, do të kenë mundësi të ndjeki në sheshin Italia. Kështu që kjo është një tradit në fakt në bot, por në Shqipëri ndodhë për her të parë në mënyrë kaq të organizuar, në mënyrë që edhe ata të cilët po janë për shumbull duke pirë një kafe si e shtun që është, ose kujtun kafe jo, në atë orë, po ndoshta ndonjë koktejl të mund të jenë në shesh, temperaturat premtojnë që të mos jenë shumë të ulta, se maj, pranverë, kështu që në ambient i ashtëm du të kenë mundësi të shohin për mes ekranit të radio-televizionit shqiptar një monitor të madhë në sheshin Italia, publiku du të ketë mundësi të gjeja të në qëfar do lloj forme. Dhe një pyetje tjetër që kam nga kurioziteti është cilat janë rësit që ka kë festival? Po, festivali është i mirë organizuar në çdo detaj dhe nuk guxon shumë me ndryshime të mëdha, sepse ka një formulë që i ka rezultuar e suksesshme. Ajo që mund themi është se puna për komentin edhe për gjithë sa i takon radio-televizionin shqiptar ka nisur shumë herët, sepse nuk lihet në dorë të rastësisë, por punohet fort për ciel materiale plotësuese, informacionet të detajuara, të kontroluara, në mënyrë që publiku të informohet në kohë reale, por edhe në mënyrë sa më të korrekte dhe sa më të paanshme. Dhe nga ana tjetër, duhet të karikojmë me shumë energji në mënyrë që të kemi mundësi të japim sa më shumë firje për të votuar këngën shqiptare, për të votuar Besa Kogdhima. Ndërsa festivalin në vetvete, përveç garës, ka dhe emocionet e performancave, duke të shumë tëftuar të festivaleve të viteve të më parshme, Elena Paparizu, apo dhe shumë artistë të tjerë, flasë për Eurovisionin, për trinetet e festivalit. Një risi tjetër është që shtetet e mëdha, shtetet donatore, Jonida, të cilat kalojnë automatikisht në finale, bashkë me shtetin fitues, pra 6 shtetet, pra Suedia që ka fituar, Mbretëria e Bashkuar, Gjermani, Spanjë, Itali dhe Francë, që kalojnë automatikisht finale, sepse janë edhe donatorët më të mëdhej në Eurovision, përgjithsisht, gjithmonë ka ndodhur që të këndojnë me njëherë në finale dhe publiku nuk njeh shumë këngët e tyre. Ndërsa këtë vit do të këndojnë që në gjysmë finale, jashtë garës, por kënga do të këndohet e Mirfield, dhe në 3 këngë në natën e parë gjysmë finale dhe 3 të tjera në natën e dytë gjysmë finale. Ky është një nga ndryshimet, por pritet të rezervoj shumë gjëra të bukura ky edicion i Eurovision. Ne jemi kurios të dim nëse ju do të vjoni të jeni sërish përfaqësuesin. Po, nuk e di nëse duhet të them këtë, por po, dhe iftoj shikuesit që të nëndjekin edhe dëgjuesit e radios, në ekranin e RTSH 1, është ekskluziviteti radio-televizionit shqiptar, kështu që të martën, të ejnëten edhe të shtunën në orën 21, deri në orë 23 pak, finalja edhe më shumë se sa kaq, qëndroni të stacionuar në RTSH, sepse do tjetë një festival që s'duhet humbur, dhe mbi gjithat mbështesim Shqipërinë, të mbështesim Besa Kogdhimën.
Një pyetje tjetër, nuk e di Andri, nëse ke dieni nëse ka masa apo them të shtuara nga Izraeli? Po, ka masa të shtuara për sa i takon sigurisë artistëve, sa i takon sigurisë gazetarëve, se duhet themi që është një numër shumë i madh gazetarësh që mbrinë në qindra, po kaq edhe delegacione, stafe që shkojnë në Eurovision dhe kryesore është siguria. Ka patur informacione të pakonfirmuara që mund të ketë protesta, mund të ketë trazira, por që janë marrë masat që gjithçka të shkojë në mënyrë sa më korrekte. Izraeli dhe pjesëmarrja e Izraelit në Eurovision këtë vit ka sjell një përshtjellim të gjithë situatës, saqë u detyrua të ndryshonte edhe tekstin e këngës, pasi në një nga vargjet e këngës së Izraelit kishte një thirrje për situatën që po ndodh në lindjen e mesme mes Hamasit, Izraelit, tashmë dhe sulmit në Gaza, që delegacioni Izraelit të ndryshoi tekstin e këngës për të qenë brenda parametrave të Eurovisionit, që është një festival i këngës, i muzikës dhe jo i politikës. Që ka masat shtuara, siguria është maksimale, nga aq sa ka mundur edhe të komunikoj dhe të mësoj nga delegacioni ynë, por dhe nga kolegë të shteteve të tjera, siguria është në maksimum, pavarësisht se gjithmonë shoqërohet me polemika të tilla që për fat kanë ngelur thjesht në kuadrin e lajmeve treme. Ande, ashtu si çdo rrugëtim ka sukseset, por natyrisht mund gjatë rrugëtimit hasën dhe vështirësi. Doja të dija nga ana juaj, ka patur vështirësi që keni hasë gjatë kësaj periudhe? Vështirësi në rrafshin personal apo si delegacion? Si delegacion. Jo, nuk ka patur. Nuk ka patur për arsye se sigurisht që ka vonesa të vogla, të cilat nuk janë në dorë të gjithsecilit prej nesh, por gjithsesi përpiqet që brenda afateve të cilat përcaktohen nga Eurovisioni, gjithçka të kryhet më së miri. Megjithatë unë mendoj se edhe këto vështirësitë, për shembull, e bën edhe të bukur punën, se po shkojë çdo gjë vaj. Nuk ka kuptim, po për fat, se s'dua që ta marr besën edhe stafin edhe gjithë punën që është bërë në sysh. Ka shkuar mirë, ka shkuar mirë edhe urojmë që të reflektohet kjo edhe në netët e festivalit edhe një rezultat mirë. Duke qenë se ne që në nisje të kësaj interviste në fakt folëm pikërisht për provën që ka bërë këngëtarja jonë, ajo që të doja të dija është pse është e rëndësishme kjo provë përpara performancës? Po është e rëndësishme sepse Eurovisioni nuk lejon të gabosh. Eurovisioni e ka çdo gjë të kronometruar dhe provat janë për të qenë këngëtar i sigurt në skenë, që gjithçka të jetë perfekte, sepse më shumë se sa një festival skene është një festival edhe një eveniment televiziv dhe për këtë arsye punohet fort në çdo detaj. Eurovisioni, unë e kam thënë, është një shkollë. Është një shkollë për mënyrën se si bëhet televizion dhe për atë çka secili nga nesh prej nesh mund të mësoj për të qenë, po themi, një orë zvicerane në mënyrën që gjithçka shkon në mënyrën më perfekte të mundshme. Kështu që është shumë e rëndësishme prova, por është edhe një lloj testi se si e pret publiku interpretimin live, nga që këngët deri në këtë moment janë dëgjuar në variantin radiofonik ose të videoklipit, por në çastin që e dëgjon live ka tjetër impakt dhe duan shumë prova për të arritur atë rezultat të jashtëzakonshëm që ka festivali në tre netët e veta. Pjesëmarrja e 20 do të rezervoj diçka festivali i këngës për në dhjetor, pas çka se jemi. Ti di diçka, më duket Jonida, që ma bën këtë pyetje. Në fakt shënohen 20 pjesëmarrje të Shqipërisë në Eurovision që nga 2004 kur ne kemi marrë pjesë për herë të parë me Anjeza Shahinin, ajo që mund të zbuloj është se në festivalin e këngës në RTSH ka patur her pas here vëmendje sa i takon festivalit evropian për arsye se fituesi ka shkuar në Eurovision, ndërsa këtë vit ekskluzivisht për shikuesit e RTSH 24 dua të zbuloj që në natën në një nga netët e festivalit të këngës këtë vit, të festivalit të këngës në RTSH, një natë do të jetë dedikuar veçanërisht 20 pjesëmarrjeve të Shqipërisë në Eurovision, por në çë mënyrë? Sepse ne kemi parë që një nga netët ka qenë nata e nostalgjisë ku artistët në garë kanë kënduar këngë të muzikës shqiptare me artistë të tjerë të ftuar, ndërsa këtë vit do të këndohen këngët e Shqipërisë në Eurovision ndër vite. Kaq mund zbuloj, se pastaj mbetet për në vazhdim, se po i zbulova që tani nuk do të ketë kuriozitet dhe shikuesit do të thonë që po pse flasin për festivalin e këngës në RTSH që është në 10 orë, ndërkohë që jemi në 1 maj, po flasim sepse puna ka nisur shumë herët, me të mbyllur festivalin e 62 ka nisur puna për festivalin e 63, redaksisë muzikës edhe shumë redaksive të tjera të RTSH-s që po punohet fort për sjell një edicion akoma dhe më dinjitoz të festivalit këngës në radio televizion. Duke qenë se kemi tek ky edicion, do të dija edhe nga ana juaj ndonjë përjetim apo emocion
që keni hasur në rrafshin personal në këtë. Po emocionet janë shumë të mëdha, Jonida, dhe unë gjithmonë bëj një mea culpa sa herë është Eurovisioni, sepse në çastin që Shqipëria kualifikohet në finale, unë bërtas në transmetim dhe them pastaj që Andri tregohu profesionist deri në fund dhe lëri emocionet më njanë dhe duhet të jesh profesionist. Pastaj them në fund të ditës, pse të mos japim këto emocione të bukura, sepse mua ashtu më vjen atë çast për arsye se nuk është një përfaqësim individual, ose është aq sa individual aq edhe kombëtar dhe ne na gëzon të gjithëve që kualifikohet kohemi në finalet e Eurovisionit dhe gjithmonë ngarkohem me shumë emocione, edhe pse është viti 12, prapë emocione shumë i madhe dhe përpiqem gjithmonë që të ta lë veten të lirë aq sa mund të lejoj televizionin, duke ruetur edhe profesionalizmin, por duke përjetuar atë që përjeton çdo shqiptar në fund ditës, që e pëlqen ose jo këngën, është dakord apo jo, në çastin që kalojmë finalin bëhemi të gjithë bashk edhe gëzojmë për Shqipërinë. Po aba pritet të jetë në skenë? Në fakt, këtë vit, festivali shënon edhe 50 vjetorin e ABBA-ve, është gjetur një mënyrë për të rikthyer ABBA-t, për të rikthyer muzikën e tyre, më mirë të themi, në festival. Ajo që flitet, por ende e pa konfirmuar, është që fituese ende në fuqi, Lorin, do të ketë një kolaj teksat me anën e teknologjisë, me anën e një efekti që quhet hologram, të përpiqen të sjellin të gjallë të gjithë emocionin e ABBA-ve dikur, edhe muzikës se si ka rezistuar deri në ditët e sotme. Kështu që për gjithë nostalgjikët e ABBA-ve duhet ndjekur festivali edhe për këtë arsye. E qartë. Andri, falenderoj shumë. Faleminderit Jonida aty edhe urim edhe njëherë për gjithë punën që keni bërë dhe sukses, të shkëlqefshi. Faleminderit.